25 vite më parë, përkatësisht në vitin 1997. Në qytetin e bukur të Pejës u themelua fillimisht kursi i gjuhëve të huaja duke vazhduar në ditët e sotme me një nga shkollat më të mira në vend. Gimnazi Cambridge tashmë erdhi edhe në Prishtinë duke krijuar një mundësi më shumë për të shkolluar gjenerata të suksesshme në nivele ndërkombëtare. Ndërkaq Besim Beqa, pronari këtij gimnazi, tregon se kush ishin përkrasit e tij drejt rrugës së suksesshme të Cambridge-it. Ta ne ime në 25 ditorin, ku frytët tona e kemi parë, dhe shojnë për zdo ditë nësione venda, brenda vendit, jashtë vendit, në për baza shkencore, në për nivellit jashtëzakonshme, dhe kjo nga banë që te kalujmë të gjitha sfide. Sfide është të ndërtosh shkollë, të ndërtosh shkollë të mirë, me standardet larta të arsimit, me programet moderuara, me harmonizim të teorizit praktikës është sfidë, por që është një knasi, po them është një inspirim, të cilën e marrim nga suksesi në zënë zëtanë. Pajisur me të gjitha elementet e një shkolle bashkohore, e përveç kësaj me një staf shumë profesionist, Gjimnazi Cambridge ka edhe disa veçori tjera që na shpalos drejtori i gjimnazit Bardh Ahmeti. Përveç aktiviteteve në klasë, nxënësit tonë gjithashtu kanë aktivitete të ndryshme edhe jashtë objektit shkollor, gjithashtu kemi edhe musafir të ndryshëm që e kombinojnë procesin mësimor dhe e bëjnë atë më praktik. Njëkohësisht, nxënësit tonë kanë mundësi që gjatë qëndrimit gjithë ditor në ambjetet shkollore të kryejnë gjitha detyrat dhe ato që ka nevojiten me stafin mësimdhënës, me mbështetjen e tyre, që gjatë qëndrimit të tyre kanë orë plotësuese të cilat ju ndihmojnë në arritjen e rezultateve më të kënaqshme mësimore. Krahas lëndëve shkencore, e veçanta kësoj shkolle është edhe lënda kreative, lënd kjo që ju besua aktores Teuta Krasniqi. Mënyra në cilën kemi me punu me këta nxënës, kom ju ndihmu shumë për me rrit vetë besimin, për me ditë sa ma mirë mu shpre, me eliminu tremën kur kanë me u pyt, apo para ndonjë testi e provimi, kështu që mendoj që edhe këto klasët e dramës kanë mi ndihmu shumë nxënësve edhe në komunikim, po edhe në lëndë tjera. Kështu që edhe kjo është një hap i ri cilin e ka marë Gjimnazi Cambridge, e që unë besoj është me të vërtet diçka e bukur të ardhë me krejt ardhjen e kësaj shkolle. Cambridge është shëndruar në një prej adresave kryesore për shkollimin e mesëm, ku përveç edukimit e arsimimit, ajo ofron edhe ambiente rekreative.